edhe ti ndër mjetësit tepërt mi dismeja dhe perëndis. Mos më hith as një hollus në godën me pije deset të liris. Mos më fol as një herë për dimensionet e dashuris, e as për ligjet e dhuntive të dhuruara vinore. Nuk mund as kush të më angushtoj shpirtin dhe rëluqe, duke rend mas të bukrës në ndryli shëmëtire e kuqi. Ishim të reshkura dashurie për lirin, dhe në munges të saj, çdo çfaqe bukurie si dukuri, në përcëllonte si ironi. Bëhet 10 herë më e bukur liria në munges, se sa vetë liria në prani. E bukura më grish, e ndërtuar me kristale fotonesh drit, me qfar do lënë të jetëstis, ajo dikon drit, ndaj e bukura shkëlqen aq shumë në rësir. Edhe ne kishim dikur liri, dhe na zhveshën soje me thonjë erozioni, dhe ndër erësira katër kajesh e lukunish, e kërkuam si do mos do me shpat, pende pish, në qfaqje në përënda si fshik rufeje, da i besuam se dikur do të gëzonim sërish. Shqipëri, bukuroshe djelishtash, e përmbytura shekullore në shira e rësirash, dy kishart e grisur me kishtat të zbejt me ti, kancelarish. Pastaj e përflamur, kangrenash nga utopie kuqe, me vetë shqyërje kafshimesh, me shpërbërje të dhuntive, vetish e bukurish. Sa jove mjerimin, të shpifurin, lark natyrës e aqë të huaj në të mas, sa dhe vdekja aqë pa dëshuruar, thonë me mëzije qas. O bukuroshe rrav, e mbështjel me recka të arnuara, me prinde vlezër të masakruar, e përzënë si zhele, ndër pa tavra internimesh, pa triska fronti e pa triska buke, me një riskë thekre, që është rëngonë në duar, si brumi pjekur pleu. Ti shove etjen, që të shojë ndër pelje brakash, e tremur bretkocash, e pickuar mishkonjash, ndër kashtore barakash. Mos ishe ti, një trajt e qfaqe së liris, që erdhe të na falesh pak shpres, apo të na ngjyesh në trishtim. O bukuroshe aqe zbet, dhe aqe brisht, si kërcyën në në toksor, në të sy, si ty burisht a poezie, me zbarakave, ku kish më shumë morra se mjell, pran një knete ishull izoluar larg fatit, dhe nga larg skërmit dhëmbët e ujkut mbi lëndinën e një shpatit roftë diktatura e proletariatit. Ishe aqe bukur sa balteje u fandaks edhe kapteli, dhe qeshte si goril i injektuar me urrejtje me fytyr prej ferri. Ndaj kapterit muzgal, ishte dukur, se të gjithë armiqt e partis ishin shumë të bukur, dhe shprehej me gojën plot, sa do të bukur t'jeni e keni kot, në rjetin tuaj nuk na hithni dot. Ku ishe vallat nat, kur u shpal si herezi e bukura njerëzore, kjo dukuri ka që joshëse, ndihej si qfaqe huaj, dhe u turën veteranët si lukuni, për t'i thur lavë dhe shëmtis, dhe umbu Shqipria me fytyra aq të shplara e deformime, sa vetëm piktorët e din. Portreti tyre arrije së mbyll, me një shkaravim, o gjueti antenash nga aktivistët në përçati, o andranetësh,
nëpër e pruveta analizash të neneve të kodit, o të qeshurat të ndëshkuara si eksploziv, si armë paleje. Së fundi, u përzu më i bukri krijus Perëndia. Partia Perëndesh shpalli të parin e saj Perëndi dhe unë bështoll me gjemba telash e hishmja Shqipëri. Kush rend pas liris, fillon pak nga pak të njaja sa. Feri na erdi nga veri lindja, parajsa qaratis në Perëndi. Liria pat marmalet e ndjekur nga shira plumbash, iku si të mos qe, si të tufë zogjesh apo plumbash, dhe undoq deri ndër shpella e ndër skutat më të thella. Gjysëm shekulli errësirë shituse, natën e mirë Shqipëri. O kujdes, kujdes bukuri nga ylli kuq e përgjakur, dhe nga pesë thonjë të gishtave të ti. Kujdes tradita dhe vërtytet, mbaj thellë në rënjët e lisit, ky yll nuk ka zbritur nga psirat e abisit. Mbije to, e vetë ti t'i lirie brëndshme, e shkrirë dhe e shtrirë duke rjetë si energji në pra Amazonat e artereve të mija. Për deri sa jam një gjithësi në miniatur, jam i ndërtuar nga thërmizat ngarkuara me lavë lirie. O lirie ime brëndshme, që të kam strehuar si kaçak ndër krinat e qelizave të vetëdijes, ushqehem e shuetjen me qumshin e padukshëm të gjive të tu që së shterën. Ti ke apsira me dritë dhe këtu jashtë nuk e dalon të erë. Jemi në simbioz kundër trusnive sistematike për mbijetes. Ti skeqim ty se do të kishim thyë. Liria ime brëndshme bashkë vuajtje ma e përkryer. Dhanullin, limona dhe florin, bakër, krom e pirit, i shitën edhe ëndra tona me vela për t'i këmbyer me tanke dhe tela. Si krimbi i brejtën malet për tunele, deri baba tomorin e dodonës, oh ironi, gjatë kasapanës të mshifeshin si mi, diktatori me skotën gjelatë të ti. O që shumtoj fushat e oboret me kërpudha betoni, o që shastisi muret me parula, gjepat e zbrazur me tolona dhe gojët me bolona. Dit as natë salat e gjyqeve s'mbyllën sy. Sot më siktarisën mua, nesër të surgjënosën ty. O varkë male të qethura si ushtarë, dha urdhër diktatorit të bëjnë i fush për arë, dhe ndërko, la një repishtë për dera, për lepuj ca kaqubishta dhe fera. Po ti, ku mund të strukesh e mjera rush? Askush se di se nga ike, nga rezervati gjuetis së byros politike. As një invazion, as erozion, s'ka mund të të zhvesh, të të gris dantelat e vegetacionit në mënyrë kaq të shëmtuar. Dhe kodrinat e qethur anjanin si tufë dhish, taraca motive shkineze. U zhvoshkën kodrinat nga bimet ermuse që të denin me haron. Oru dina murash të murme, të miura nga kazma, dhe populli korit zut kolitet nga azma. Ishe Shqipëri, anë në kantë, parfum e profarm, ermuse, lulesh maj. Qen nga Dafina, Rigona, Sherebela e Mersina, nga Barziloku, Livanda e Rozmarina dhe kodrinore të pushtuara qaj. E harrisur avdish dhe limona joni, pranë me zdheu të këthilë, të dheur me djelë, që ngopë kromosonet me nur bukurie
të dashurie. O mik pritje shterur, nga tradit e bjerur, dhe iso e zemrë thatëve, në këngët e uris, për lavdin e partis, dhe kryusin e historis. Erdhe si lëngat uralesh, të nashuash atë pak djel, duke vjel terri. Shqipria shirave të lberta, tani duar trokiste ferrin, me parullat kuqe u derdhëm dër kalëpe dhe u luqe perspektive të tufuzuar si kope drejt komunes primitive, të zhveshur lirie pasurie me klishe diesh dhe shiesh pa buk dhe pa zjar si të vdekurit bivar. Marshuam kuturu dër festat huaja të veshur si dasmor ndan jenash me një kazmë të lyër e me një pushkë druri në tjetër ndo. Zor that me dryni në goj, drejt komunizmit që do të triumfoj. Dhe shpërtheu gjeni liris në përplasaritje të rusnish, gjeni lavi revoltave shekullore dhe kryengritjeve të mbytura në gjak, gjeni stisur në mitrat e etjes dhe dashuris për lirin. Po piqe i fruti i kripës njerëzore, vërgmalesh me kreshta e brigjeve djelore, stërnip e stërmesat të Piros, Teutës, Batos e Gjergjele Zalis. U shvesh luspash dhe shpërtheu si shiga i zerësh, bukurive të ndezur e madhërishme, e përkryer, bukurie zbete rësira, bukuri aqe fyer, burimore e pashëmbles, e jeshuar me motive magjie, ndër fruta i lberesh, Shqipërie.